Cilat kishin me qenë ato suksese? Po unë si i ri, kom qenë për 6-7 vite garusi me një në Jugosllavi. Në çdo grup mosh ku kom marrë pjesë, përveç medaljes sartë, gjithmonë ndoshta jam shpallë në shumicën e gara dhe si garusi me një që të regon teknikë të mirë, që të regon gjudo të mirë. Edhe kjo ka jep sinjal të fuqishëm që me siguri do të fitoja medalje elitare. Tash, sa e si, ajo është jo falënderu se këtëm, por me të vërtet, po besoj që potenciali im ka qeni madhë. Dhe ndërshëta kjo pikrisht që kjo dëshira e mbetur në gjysmë si garus, që të dëshmoj aftësitë e mija ka qeni, ndërshëta motori ose energjia më e madhe, që të punoj jashtë zakonisht shumë edhe të tregoj botës që këtu ka pas gjudot nivelit lartë edhe ajo njohuria ime është transmitu në njërën matë njërë të mundshme të nëzanës të mi dhe ju kom dëshmu që kom pas potencial për rezultate. Kjo tash lërsohet jashtë zakonisht shumë federatën botërore gjudës edhe në gjitha instancat e sportit tonë të tëtë nivelin ndërkomtar. Ka që se di, qka edhe si do të arrija, por besoj që me siguri do të kisha medalje elitarë. Po, trajnera, më bëjnë mëjnë të prejrë të parë, kështu të theme metaforikisht, kur ka lindë një kampion para syve tu?